Kulturës, fillojmë. Kjo është një këngë që unë me Edin kur ishim duke u kthyer tash nga Boa e kemi dëgjuar 10 herë, edhe sa herë e dëgjojmë na pëlqen pafund. Mendojmë që është një nga këngët më të bukura shqiptare të pas viteve 90. Valla jashtë. Nga dashuria në qiell u shtriva, me kokë në diell unë fjeta gjatë e s'u pendova që ashtë desha, ndërmend e kam të të dua prap, nga dashuria që kam për ty mund të të shquaj edhe në mjegull, nga dashuria kur ktheva syt xhind bohem djalosh i rregull, nga dashuria në qiell u shtriva, me kokë në diell unë fjeta gjatë dhe s'u pendova që ashtë desha, ndërmend e kam të të dua prap. E bukur shumë. Shumë. Të kam.